Të ka vajtur në mendje që të garojë me parti tjetër edhe Rama ta bëri një ofertë, edhe këto partitë e reja të ngacmuan bile u fol që ti u futet te listat e. Ishte një lëvizje momentale. Thjesht për presionin të gjithë atyre fëmijëve që ore ja marrim ne ti le të thotë atyre qenve ne ja marrim ne mandatin e çfarë gjëra. Edhe i thashë, hajt mo, i thashë do të di. Ma kërkuan ato, që të jenë pesë subjekte. Unë s'kam telefonuar një përveç Agron Shehaj që s'ma ka kërkuar. Se do të jem shumë, nuk di me rrejtur vëlla. Nuk di me rrejt, kam të merr rrejën vëlla, do të thuaj. Edhe nuk ashtu. Tjerët më kërkuan i thash jo, që gjysmë orën e fundit, hajde më edhe, edhe diskutuam asnjë gjë ne. As gjysh tek sepse se kodi zgjedhor ka përcaktuar që pjesa e parë në Elbasan është e mbyllur, do s'do tim janë. Po. Se pyetej nesër do zoti. Me mandatin e i thash, ora, kush janë të dy? Janë njerëz kot, janë njerëzit tonë. Po më që janë kot, thash, vajun një rob kot timin. Aty se shi, se kot nesër i thash unë ai do thotë se kur merr mandatin Provoj herë tjetër dashur, thash unë, të vjen në parlament. Të paktën ai robi im i thash unë, goca, nipje gjithë gjëra. Thotë i ke daj, thotë ai, rri unë, rri ti të paktën, thotë fisi. A kupton se kështu. Ah, pas ka qenë të Hile, po, po. djallëzuar, të vegjël, po të djallëzuar. Djallëzuar i thash unë. Po mi më i thash unë, unë nga padrejtësia ike, ika, bi prap padrejtësi, pastaj do ishe po. Naivitet politik, ishe budallik politik i imi. Ik ti more i thash atyre. Atë ka pa ai Lapaj, Adriatik Lapaj ka bërë gabimin politik të jetës së tij se mandatin e parë që do merrte merrte Elbasan. Se po të merr gjithë demokratët vëlla, që ishin me mua, 100%. Pjesë e lëvizur, pjesë që s'doshin KPS, aty di merresha unë vëlla. Se s'la kohë për pavarur mos, ishin krye pavarur. Po që se s'kishin ishin maru ajo, e pra, kishte maru ajo mos.